Pokémon Family. Para se meninos de do tempo, ela shout out o spray King Dennis. Quando eles são nos comandos, a gente com uma mão cima, como em tu e par, a voz por dentro, quando eles são por suporte, ela. Do que tu estás suporte? Ai, sorry. Quando eles são por suporte, I love you all. Shana video, hoje nesse super video, hoje nesse super unboxing. Hej och god morgon, kom sen alla på TV. Och jag har så där lite revidat Twitter. Vet bara så gärna ni videos är det så här must hålla ni med på subscribe kanalen. Kom på PC med oss family. Alla butonen är zivas bara all med your notification så att du får stå i nästa video. Alla kör hem en live stream. Alla follow Instagram Hamza DJ Pass, Hamza Underline TV och vet att online bit du stad. Linka till det ser vi kan ni post i description. Och jag har lite skak jag vidare nästa kan ni på plats med edhe prej titullit, mirë po tash po ju tregoj se çka u kjo video. E shini rrugën tash ku kena shku me vërë monitorin. Për 3, 2, 1. Ok, ma të family, një video. Jam të shku deri me super, me një super dhe. Nësa kemë po prej tamil dhe prej titullit. Shtë që, po më funi ardita, alhamdulillah. Let's go, shkoj. Rrugës. Mirë po kësaj hede jo rrugës i trishtuar. Kësaj hede rrugës për te esga te mauli. Jam vish vetë. Se ku mora së uvejzi më të nëbë në skupë. Në fakt më sobe është një shkollë. Uvejzi ka dojnë me lujt me shokë. Kështu që vish vetë po shkojnë apë mona monitorin. Edhe inshallah ka. Inshallah nuk është veç qajo që është ati momentale. Për momentin inshallah ka edhe kështu si rezerva, gja mund në ato si rezerva. Në pacet, pa u prejkit. Dhe më falim më flamë dhe është të fri shumë, nuk e dija, jeni të mujtë me mni për momentin. Mirë po jetë, vazhdoj. Nëse ju pëlqenë videot e mija, ju pëlqenë shka bajtë, bu në bakë si burim fasoli, atëherë bane like, bane subscribe, zilë bane all me your notification, sërë kur hujtë live, edhe kur postojmë video, edhe jetë, let's go. Në është asante është live i parë me monitorin e ri. Nuk i dhjetë. Më rritëm. Më rritëm pa shalojnë. Më rritëm. Më rritëm. Let's go. Shë një më famë le. Jena të shku drejt dëqanit ku kira me blej monitorin. Dhe urëm një fatë. Inshallah ka. Urëm një fatë për e venozi me një test maturës. Edhe ma në fund e pash monitorin. Qeki monitori vjetër, nëjse kjo nuk o, kjo është në televizorit. Qeki është monitori vjetër. Kjo është monitori ri. E ku mërë monitorin e ri, elhamdulillah, me lene, Allahit, AOC, veç pak, që AOC, që kë është monitorin e ri, që më pësamë lele në loj, është super kualitet edhe i lojes, kështu që nice. Oke, veç pak, haroma me ju kalëzu që kjo e ka edhe zhvushnikin, i ka edhe në dëgjusët e vetë, ata me thamë vetë edhe është një super monitor, e kumë po të shumë gamera qëtë monitor, e kumë po të shumë streamera qëtë monitor, edhe në ka pëlqyë shumë edhe blejta. Nështë është pak i shtrejt, mirë po, ja vlenë me blejt qëtë monitor, kështu që, let's go! Edhe më famë lej, para se me shku të pjesa kresore ku du të me i kalzu aftësit, se qëka i ko këj monitor, qëka i ofron, për du me i thonë që nëse bo, për momentin i kina 7320 subscribers, nëse bohën për një of 7370 subscribers, atëhere kina me bo setup turin ku pej setup turit fundit ka nërë ekstrem ndryshimet në loja. Kështu që subscribe nëse nuk e ki. E më thamë lej, ki monitori janë është e këni po të paketa, ta shëfë qësë edhe një herë në screen, i ka 165 Hz, është me HDMI DisplayPort, që të ku e kena HDMI, dhe më thamë alam kese, këtë një kese kena e DisplayPortit, edhe je, më thamë lej që kjo monitori është gaming, është 1ms, edhe je, që ka është saj përket qëti
monitori, edhe që më thamë dhe tash edhe mausi punon ma mirë, edhe gjithçka është ma në regull. Falënderit shumë, më thamë dhe ju që po më supportoni, Allah ju shpërbleftja në bilalemin, edhe që ka që ke sa i përket sa i video, shprej se që ke të pëlqy, nuk është taj video ku me di se shka ku mbu, është një video ku e ku më kalëzu monitorin, edhe okej, okay, falënderit që jeni kam supportoni pa unol hiq, Allah ju shpërbleft, edhe je, që ka që, falënderit shumë. I love you. Okay, më thamë Allah që ka që këtë përket se video, shpresë se që këtë përqy, falenderit që këni që video në dhe në fund, mos harën me bëllaj, like, share, subscribe, dhe shqimi në video në kjetër, peace out!